Zgjedhja e këshillit drejtus në Universitetin e Gjakoves Femi Agani nuk ka shku në bazë të procedurave që parashien me Ligjin e Arsimit të Lartë të Republikës e Kosovës me statutin dhe regulore tjera. Janë zgjedhje për këshillin drejtus që pasojnë pas zgjedhjes parlamentit të studentëve, këshillave të fakulteteve, senatit dhe tështi së fundi duhej të mbashin edhe zedjet për këshillin drejtuës që më pastaj do zedhej edhe rektori i regullë. Kryësisht dheri në këto zedje kanë vajtur në regullë sepse kom vrejt që ka shkelje procedurale cilat janë ato kanë marë pjesë ushtruësit dhe së rektorit dhe ushtruësit e dhe tyres varsit e ti të prorektorëve. Kanë marë pjesë edhe në propozime dhe në votime. Shtu që konsideroj që kja është shkelje. Nuk është vepruar si është vepruar në zedhet e universitetet e tjera, Gjatë mledhjes ka kërkuar krytari i Komisionis Gjedhor të interpretuar nga ushtrusja detyru e sekretarës ligji, a kanë të drejt a jo, dhe përfasus i Ministris ka dekleruar që kanë të drejt. Po vetë prezenca e ti së bashku me prorektorit, prorektorit me varsit e ti, është një ndikim edhe të të tjerë, dhe kështu që kanë qenë, mbi kem qenë të mbi votuar në propozimet tona dhe në propozimet e tyre.